الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، على رسولنا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم فالندرين që i takon madhnisë Allahut për udhëzimin që na ka dhonë. Dhe kjo është mirësia prej mirësive më të mëdhaja, se atë që e donë Allahu, atë e udhëzon. Prandaj falendrimi takon Allahut. Elhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Se sikur mos ishte udhëzimi i Zotit në zemrat tona, ne nuk do të ishmi pjesë e këtij besimi, pjesë e kësaj feje e vetme e pranuar te Allahu. Prandaj ky falëndrim do të më kanë shumë i veçantë, sidomos për udhëzimin që Allahu na ka dhënë në Islam. E dyta, salata dhe selamet i çojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Elusim Allahun e madh që Allahu të na falë gjunahet, ya rabbel alamin, në këtë ditë agjërimi që pranohen lutjet, Allahu na falë gjunahet. Pastaj Allahu na ka plan me rahmetin e tij neve dhe gjithë muslimanët kudo që të jenë. Të ndershëm, pranishëm në këtë xhami sonte, sot i kemi përzgjedh disa ajete dhe disa hadithe që flasin për çat falënderimin e udhëzimit. Që udhëzimi është mirësia më e madhe, hidajeti, udhëzimi është mirësia më e madhe që Allahu ja jep njeriu. Prandaj Allahu e udhëzon, ndërsa e jona është të veprojmë në udhëzimin e Zotit. Edhe Zoti është udhëzues absolut dhe Allahu ka krijuar rrugë për me mrinë të udhëzimi Zotit. Allahu është udhëzues, po ka kriju edhe rrugë. Ti mundesh me pas kerrin e mirë, hyp në ta, po s'ki rrugë, malës, se një granë kerrit në për rrugë. E Allahu për rrugën e shpëtimit, për me arrit knatësien e Allahu dhe udhëzimin e Zotit, Allahi dy gjana ti ka dhonë. E para, udhëzimin në zemrën tënde, edhe e dyta, a donë ti me hecë në rrugën e ti, apo nuk donë me hecë. Dhe kjo është prej mirësive më të mëdhaja. E çka duhet me bo muslimani hoqë, si të mos në Ramazan? Muslimani në Ramazan duhet me drejtu ati që ju dhëzën zemrën tënde dhe temën, është Allahu. Me një fokus, me një vëmendje shumë të madhe, si që nga kam su pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem në hadithin e ti, i cili ka thënë, ja i badi kullukum dalun illa men hedejtu. O robrit e mi, të gjithë jini të humbër përveç atyre që i kam udhëzuar, Allahu që nga ka udhëzu neve. Kjo është hadith i kutsi. Prandaj kërkoni udhëzimin nga unë, udhëzimin nga Zoti do të me lutë. Ndërsa unë do t'ju udhëzoj të të juve. Kjo është hadithi që transmeton Imam Muslimi, rahimahullahu ta'ala. Na, kur të lidhemi namaz, a mund më kanë namaz i kabul nëse nuk i thu Allahut ihdina siratal mustaqim? Ska. Pse ka thonë Muhamedi a.s. nuk ka namaz ai që ka hin namaz dhe nuk e lexon elhamdulillahin. La salata limen lem jekra suratul fatiha. Nuk ka namaz ai që ka nuk e kënon elhamdulillahin. Amo në elhamdulillah, nëse të cilën reqat, thojna ihdina siratal mustaqim. Prandaj pe sebepeve Allahu neve na udhëzon, por e jona është me vepru. Veprimi i parë i secilit musliman është me insistu, me lut Zotin rregullisht, mi thon ihdina siratal mustaqim, o Allah na udhëzon zemrën, i udhëzon zemrat tona në rrugën tënde. Kështu është sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ومن يعتصم بالله فقد هدي الى صراط مستقيم. Dhe kush do që i përmbahet Allahut është i udhëzuar. Kush kapet për librin e Zotit është i udhëzuar, dhe kjo është prej fitoreve të mëdha. Prandaj duaja dhe kapja për Kur'anin e familjar dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë prej sebepeve të hidajetit të udhëzimit që njeriu në Allah e udhëzon në rrugën e drejtë. A kina argumente, plot ka Elif lam mim, Elif lam mim, Dhalik el kitabu la rejbe fihi hudallil muttëqin. Elif lam mim, kjo është libër i qartë,
hudan lil muttaqin, udhërrëfys, i udhëzon, kanë njerëz të devotshëm. A don ti më koni devotshëm pjesë e xhenetit? Po, atë ndjeke rrugën e Kur'anit famëlart. Qad ja'atkum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ju ardhë juve prej Zotit libri, drita e udhëzimit, më ta drejtu, më ta ndriçu zemrën dhe rrugën për ka Allahu. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwana subr as-salam, e Allahu yudhzon ata në rrugën e tij. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, dhe i nxjerr njerëzit prej territ në dritë. Prandaj me udhëzim Allahu të nxjerr prej territ në dritë bi idhnihi, veç me urdhën e Zotit. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, dhe Allahu udhëzon njerëzit në rrugën e drejtë. Të ndershëm xhamat, udhëzimi është dy çështje. E para, ka udhëzim me sebep, edhe ka udhëzim edhe ndonjëherë edhe pa sebep. Dikush i ka babën hoxh, ndoshta kitë familjen e ka fetar, ai nuk është i udhëzuar. Po kitë duhet më kanë me udhëzuar? Sebepet i ka krejt, xhamiat për rreth, hoxhallart për rreth, familjen për rreth, babën muslim, ai nuk është i udhëzuar. Allah i s'ka dashë me udhëzuar ata, sa ai nuk ka trokit në derën e udhëzimit. Kjo i ka sebepet. E nëjna të fol, e jona është me vepru. Prandaj, pi sebepeve të udhëzimi, është ti me insistue në udhëzimin e Zotit. Dhe kena njeri mid dist Evropës, e ka pranu islamin, me një sebep të vogël, ose ndosha dhe hiq, vesh të hullumtu se nuk është rahat me dynja, me këtë mirat e dynjas nuk është rahat. I mungon udhëzimi, Allah ja qelë zemrën atina e udhëzon fejn islamin. Një djali ri në Angli, një ditë prej ditëve del dhe njoftohet me një prej muslimanëve të botës islame, midis Anglisë, 30 vjet në Angli tu jetu. Edhe thot, ma dha një fletu, një libër, thot, nuk e mora për bindje, libër fetare. Thot, pa e mora pi marrë, se merdhë marrë, mësë mja marrë librin. E ku marrë qatë libër, anglisht, normal, për fejt. Edhe kum shku të shpia, e kum marrë qatë liber dhe e kum gjuj dikun mas e raft të vajgje. Tha elshova televizorin, po këshyri televizor, s'po mëzë gjumi. Hinë internet, s'po mëzë gjumi. Bren aton, në kratë gjatë, bren kratë shmajt, kush nuk e le me flet? Ka në i sebep, s'flen. A regullisht të në qatë kohën e vonshme, dushke me flet, se i lodhë për i punës. Qatë natës s'fleta, derin pjesën e madhet natës. Thash, i më qutha edhe puhullumtoj me gjithë qatë libër, më shkoj menja, thash vetë takshyri. Kure mora e mora me urejtje prej marrës, jo më nej sen që më interesojke. Po së në gjitha interesant në internet, interneti full me informata, në televizor së më duk kur gja interesant, as film, as program dokumentar, thot e mora qatë libër dhe momentin e parë, kure qela libërën tha, kush thot la ilaha illallah, hu wahdahu la sharika la lahul mulk, wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka që katë sevapë. Kush e ban që këtë punë, Allah ja falë gjënahët. Kush e ban, ja nisi libra tha, mu dokë që Allah ja të më folë direkt mua, o ti njëri, këthej unë Zotit. Tha u emocionova se që këtë Zoti i muslimanve ko ka një Allah i cili falë ka shumë. E tha, ndërgjegja e me di që kam shumë gjënahë, ja nisa pu ledzoj, tha. Po lexoj. Deri sa thot arrita, thot edhe pranova islamin. Deri sa arrita. Momentin e parë lipa takim ku është xhamia, e ku janë hoxhallarët, e ku janë, do thot, ndonjëherë ka sebep një libër, ndonjëherë ka sebep një örnek i shembullit mirë, ndonjëherë ka diçka tjetër, por ti bën shkak për udhëzimin e të tjerëve. Prandaj udhëzimi është me sebep, edhe udhëzimi është me lexim, me ndonjë sjellje të mirë, me ndonjë sebep tjetër, dhe ka udhëzim që vjen direkt prej Allahut Azza wa Xal, që Allahu ka ndonë e udhëzon. Prandaj prej rrugës sebepit të lidhjes së muslimanëve me Allahun, na pse falmi për më kon sa më të udhëzum. Thot Allahu në Kur'an, inna ma ya'muru masajida man amana billah. Besimtarët janë ato që kanë ndërtojnë xhamin, e udhëzimin e gjen në xhami. Shumica e njerëzve vijnë në xhami për më udhëzu. Pastaj, ata që besojnë Allahun dhe ditën e kiametit. A mund me besu, më koni udhëzum, a i shka s'beson Allah? Jo. A i shka s'ka lidhje me xhami? Jo. E pastaj, a i që falë namazin dhe jep zeqatin,
ولم يخشى إلا الله dhe nuk ka frik as kan tjetër pos Allahun, i nënshtrohet veç Allahut. Kjo është ajo kulmi i udhëzimit. Me besu Allahin ditën e kiametit, me shku në xhami, me fal namazin, me dhënë zeqatin, edhe mos me pas frik as kan tjetër. Asa ulaika an yakunu min al-muhtadin, shpresojmë se ata janë prej njerëzve të udhëzuar. Udhëzimi është që Allahu kan don e udhëzon. Yahdillahu bihi man yasha. Inna Allaha يهدي إنك لن تهدي من أحببت نكوش تي كان دون موضزو ولكن الله يهدي من يشاء فو كان دون الله أوضزون كان دون الله أوضزون نينا تفول نموين رمضان تكون شانسة أوضزيمت ين متفورتا إذا نسناكنا قرآن نسناكنا سنة پنغمبيري تالي سلام نسناكنا فاميلي فتارة وشومي هوب تاي نيري تيري نكوزوهد نرمضان që janë shanca të udhëzimit ma shumë. Edhe këtë dherë do të më kanë dherë të prioritet se kjo është qelë si gjdo mirësie në dy një adhe në heret. Unë sot, s'pëdu me zgjatë shumë, pëdu me tregu një ndodhitëre të një sahabijut, i cili është transmitu si një ori haditheve Ebu Hurera radiallahu anhu. Ndo gjanë me vëmendja, këtë ndodhitë sodit, me tre sebepet që e falëm pak ma heret, Allahin pëdeshka me lutë për udhëzim, Allahin përdesh kam i marë sebepet mu falë dhe me bo punt mira, dhe e treta me marë sebepet tjera të librit të Allahut, sunetin e pengamerit, mu kanë i udhëzum, që të janë sebepet. Sebep është me pas edhe shok të mirë për udhëzim, se mi pas shok të drogës, shok të rakijes, ato nuk të binë në gjami, ato të qojnë vendet e vete, ato ko marë gjithë që kalujnë në bijaz, ato nuk thirin hajde në gjami, ato ku të qojnë, ato të qojnë vende, ko, ku luhët bijozi. Edhe se cila grupe njerëzve që mirët me atë profesion ose atë dalalet, ajtë thirë më të ba pjesë të gjematit. Ndërsa njeri u du të më shëqru me muslimanin, i cili është ju dëzum, për shkak se shkak ju dëzimit ati bashkë edhe ti shkak mu dëzum për shkak të atina. Ebu Bekrin kush e u dëzoj? Pengamberi a.s. Omerin kush e u dëzoj? Pengamberi a.s. Khalid ibn Velidin i cili 40 lufta, 39 lufta luftoj kundër muslimanve. Në 40 lufta një luft e ka humb musliman për shkak të Khalid ibn Velidit. U bë shkak me pranu islamin Khalidi radiallahu anhu për shkak udhëzimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë do të kalojmë Ebu Hurajra radiallahu anhu ishte musliman për djemve të ri që ka e pranu islamin. Nana ti ishte idhujtare edhe vazhdimisht i thëj kaj nana hajde pranu islamin. Gjdo dit ajo ishte arrogante me djalin e vetë, se pranoj ke fejen. Mirë po dashuria e madhe për nanën, ajo nuk i tha një herë, hajde thuj, besoj Allahin. Po gjdo dit i thuj ke besoj Allahin dhe besoj e pengamirin. Besoj Allahin, besoj e pengamirin. Ebu Hurajra afër Resulullahit a.s. Një dit për i ditve, i tha, oj nanë, pranoj islamin, edhe duje pengamirin a.s. E ofendoj shumë Resulullahin a.s. Nona e Ebu Hurajrës. Ebu Hurajra filloi i qajt, tu qajt edhe i trishtum, u trishtum shumë. Shkoj deri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha ja Rasulullah, ti e din tha që nanën e kam idhujtare, nuk është muslimane. Po të lutë ty që ta lutësh Zotin e madh, o pejgamberi i Allahit, lutë Allahin që Allahi ta udhëzon nanën teme, se nana ime s'po udhëzohet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha Allahumma hdi umma Abi Hurajra. O Allah, tha udhëzoje nanën e Ebu Hurajrës. Ebu Hurajra në çatë moment u gëzu dhe tha alhamdulillah, në gjenë me vëmendje tha, çdo detaj. Alhamdulillah, o Allah, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam t'luti ty për udhëzimin e nanës teme. Tha alhamdulillah, rrezk pengamberi ashtu bë dua për nanën e Ebu Hurajrës më e udhëzu në qatë rrugë dhe shkoj deri të shpia. Pak qaste më herët e shajti Ebu Hurajrën, pengamberin a.s. Po të roket në derë, thot ku shotot është Ebu Hurajra? Gjallive, thot pritët se jam i zanë pak. Nana vetë e ndëgjën ujin ishte duke u pastru. E vënoj mbulesën dhe i dul djalit vet Ebu Hurajrës tha, ja Ebu Hurajrë, tha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasul. E pranoj islami. Me qatë gëzim,
U kthy Ebu Hurejra te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha ja Rasulullah, u beshiru, tha të përgëzoj. Duaja jote u bë kabull. Po si mos bëhet duaja pejgamberit kabull, kujna jemi ajot ja kam u bë. E pranoj duan. Tha alhamdulillah, tha ja Rasulullah, tha kam edhe një lutje te ti. E pranoj Islamin, e kam edhe një lutje, ha? Tha lutë Allahun që Allahu të jetë që neve të na dojnë njerëzit dhe na t'i dojnë a njerëzit. Edhe na t'i dojnë a njerëzit, të dashurit e njerëzimit bëmi, po edhe njerëzimit bëhen të dashurit e tonë, më sta urejna njëni tjetrin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i qoj durt, edhe e bani duan të njëjtën, tha Allahumma habbib, ubej duke hadha, o Allah, bane të dashur, që këtë robin e vogël, robin e vogël e kishë fjallën për Ebu Hurejra, se ishte i vogël, djaliri ishte, dhe bane të dashur nanën e ti të robrit edhe të kundërtën, ata me dasht edhe ata mu dasht për hirë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot Ebu Hurejra në që këtë hadith, për nga mërit sallallahu alaihi wasallam, fe ma khulika mu'minun, jesma ubi, wala jurani illa e habbeni, nuk ka besimtar të gjallë që dëgjon për mua, ose që më shef mua dhe mës më mdasht mu. Ka thonë Ebu Hurejra, mas që saj duaja, kur ku mdal me njerëzit, nuk ka pas njerë që nuk e ka dasht Ebu Hurejrën, dhe nuk ka pas njeri që ky nuk e ka dasht prej muslimanve. Edhe kjo dua u bo kabull. Ku ka mirësi më të madhe, që kështë feja? Feja është të dhëzim. Ku ka ma e madhe mirësi me dasht Allahun, me dasht pejgamberin, më ka një udhëzum, edhe më dash ty njerëzit dhe mi dash njerëzit. Ti dhe une që ina të udhëzum sot, për shka ina të udhëzum, a i dini? Ina të udhëzum për shka këtë udhëzimi të Resulullah që në përmjetina ina udhëzu sot. Allahu një, e pastaj në përmjet udhëzimit, fjala me mirë është inë esdëk al hadithi kitabullah, fjala me mirë është fjala Allahot. Ndërsa udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E nëse që ky Ebu Hurejra ka qenë i vëmendshëm dhe i kujdesshëm, çka fitojnë apo kësaj historie? E ndëgjum, edhe është interesant histori, e ka lut pejgamberi Allahun për me udhëzu nanën se Ebu Hurejra i ka thonë. Kjo është dashuria dhe insistimi se njeriu e ka obligim me dash nanën shumë. Çfarë dush mu kanë nana është nanë. Po nanës dushmi a dasht atë më të mirën, ajo është udhëzimi. Edhe nuk është nalë në asë një moment deri në fund sa e ka pranu islami nana vetë. Prandaj, lutja për nanën, për udhëzim, është krijesa më meritore, krijesa më meritore që meriton më lutë. Për udhëzim dhe forcim të udhëzimit. Hoqë, për na i kena nanat muslimon, elhamdulillah. Du të me lutë Allahun shumë që Allahum i dhonë shnetë. Allah i më i dhonë, deri në dakikin e funit më javë bënë rëzkë, Allahu të tëubën, Allah i më javë bënë lutjet, Allah i më javë bënë istikfarin, Allah i më javë pranu adhurimet për printet tonë. Në botën islame të na, se kimi këtë tërbije, në botën islame, kur ta banë një djalë një punë të mirë, a dini qëfar duaja bëjnë? Allah i rham validej, këthojnë, Allah i ti më shiroft printet tu, se ti e shkak për udhëzim që Allahu të ka bo për një familjes të muslimanve. Na i kena elhamdulillah familjet muslimane, po i kemi borç prindërve tanë dua dhe lutje. Dhe Ebu Hurejra ka bërë lutje për udhëzim te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për krijesën më të dashur mas Allahut, mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, krijesa më e dashur është nana edhe baba. E dyta, përveç udhëzimit, vëllonja musliman i mirë, më jam arrogant, pra folëm na për këtë temë. E ka lutë pejgamberin a.s. që edhe vetë janë, edhe nana, t'jenë të dashurit e njëni tjetrit. Nëse ti e udhëzum, ti dushmëka një amël në sjelje, dushmëka një amël në komunikim, dushmëka një amël në bashkëpunim tjetës, ku do mëka në? Ndesh në arsim, ndesh në punë, ndesh në sigurim, ndesh në shkollë, ndesh në biznes, ti dushmëka një dashur. Nuk mund është mëka një udhëzum e arrogant, e rebel. Prandaj pjesa e lartë e moralit të besimtarit, të udhëzum është me pas sjellje. Prandaj lutja me qenë i dashur me robrit, edhe ato me dasht, edhe këto me dasht. Edhe na e dojna Ebu Hurejrën mas 1400 vjetëve. A dini pse? Se ndoshta një të tretën e fejes,
Pra fërsisht e ka transmitu e Ebu Hurejra pe pejgamberit alayhis salam. Dhe shumë mesele na i kena mësu që ajo shkak i transmitimit hadithit që na sot e mësojnë namaznimi e 400 vjetëve. E treta, mërzia dobija hadithit. Është mërzit shumë, mërzia është pjesë e ibadetit. Ti që i ki fëmit e pa udhëzum, ti që i ki prindrit e pa udhëzum, ti që ki dikan që s'falet hiq, atë mërzitët zemrë ndonjëherë, apo ti dritat ki ti ki shkëmt edhe del tinza vjen në gjami, a nuk ja u kalë familjes në shpe mu që me falë sabahin edhe në Ramazan. Ti përdo me shku në gjenet, ata përdo me lanë në gjenem, në terë, pinë dynjatë edhe në terë në heret. Edhe kjo është shembulli, nuk ka nejtë rahat, së shba rahat, për shka ka shku të kush, të Muhamedi sallallahu aleyhi vësallem, mi thirë në udhëzim, me thirë me lutë Zotin, se kishte mërzijen e nanës vetë, dhe e kishte dytin dertë se nana e ofendoj krijesën më të dashur, Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, dy gjana, edhe e devijume, edhe plus e ofendoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe ti dy duat ju banën kabul pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj këto janë disa nga shembuj që përmenin ulemaja. Ka thënë Ibn Kaimi rahimahullahu taala, cilët janë hoxh, tha me lut Zotin për udhëzim. Për me lut Zotin për udhëzim, fjala e parë çka është? Në Kur'an, Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Dush me falendëru. Kanë thonë Ibn Kaimi Rahimahullahu Ta'ala, lutja mësë miri për me të udhëzu Allahu, një prej emrave të Allahu të ka emnin Hadi. Allahu është udhëzus. E të nda, kur ka njëri u siklet të udhëzimi, du të me lutë Allahun me emrat e bukur ti dhe cilësit e ti të larta, mi thonë, o Allah, ti udhëzus na udhëzon. Sukur mi thonë, o Allah, ti e shëruz, ti në shëron. Allahu me në të shafi, shfina. Kër ka njëri ur, si kletë rizku, i thojna, Allahu me në të rëzak, për zukni bil halal. O, Allah, ti e rëzak, me emnin rëzak, Allah i ka emnin rëzak. Po ti e gjuna, kina në gjuna, i thu, Allahu me në të lëgafuru, fakfir lena, o, Allah, ti e falës, në falë neve. Allahu me inje ka në të të uab, ti e falës, shlysi gjunave, në falë neve. E përëndaj, një prej emrave të Allahot është Hadi, o Allah, ti e ke emrin udhëzues, e se vetëm zemrat tona ti mund është mi udhëzu. Përëndaj, në mujnë e Ramazanit, du të me insistue në lutje, ndaj madhënisë Allahot, mi thonë Allahot, o Allah, na udhëzan në rrugën tonë. Dhe e dyta, tawassul ilehi bil ubudiyya, udhëzimi nuk don me ne në kokër shpinës, e lutë Allahin kur në gjamiz vjen, e lutë Allahin nuk marë Ramazan, e lutë Allahin për pun kur nuk merë pun. O Allah për më rëzë, në kokër shpinës. Allah i ka thonë, fën të shiru fil ardë, dhe hes një në për togë, u abtegu min fadlila dhe kërkoni nga mirësit e Zotit. E pastaj Allah o tja për rëzë atë sa donë aji. Allah o tja për mirësi atë sa donë aji. Aji din urësit e tina. Pra ndaj në suratul Fatiha, e para është falendrimi të konë Allahot, edhe me lutë Zotin me emrat e ti të bukur, edhe pjesa e dytë është, mi thonë, ihdinas siratal mustaqim, që përfshin lutje drejt për zdrejti ndaj Allahut subhanahu wa taala për udhëzim. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam transmeton Abdullah ibn Burejda nga babai i tij i cili ka thonë, na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me thonë, Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allah. Allahumma inni, o Zoti jon, s'ka zot tjetër pos madhnisë tënde, dëshmojmë se nuk ka Allah tjetër pos madhnisë tënde, la ilaha illa ant, ti je vetmi i pashoq. El ahadu samad, ti je i vetëm një, e samad bikëshyrës, në të cilin nuk je i lindur, as nuk lind, walam jekun lehu kufuan ahad, dhe është i vetëmi Allahu subhanahu wa ta'ala. Këto janë disa nga porosit që na ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për udhëzimin e cila nuk ka mundësi muslimani me shiu knatësien e jetës, po as më kanë pjesë e gjenetit derisha nuk është i udhëzum. Elusim Allahun e madhë, me emrat e bukur ti dhe cilësit e ti të larta, që Allahut na ban neve nga ata që elusim vazhdimisht Allahun për udhëzim, elusim Allahun e madhë që Allahut na ban shkak për mi marë sebepet e udhëzimit dhe mi bo ibadetet, me lexu Kur'an ma shumë, me vepru Kur'an ma shumë, dhe mi bo lutje që na ka parosit për nga mërë a.s. E pastaj me lutë Zotin për udhëzim dhe për familjen ton, që Allahum i udhëzu krejt, sidomos
familjarët, prindët tanë, evlatët tanë dhe gjithë musliman. Allahun e lusë që Allahu ta udhëzon në rinin tonë në rrugën e hajrit, në rrugën e moralit, në rrugën e akidës së besimit, në rrugën e sunetit pejgamberit. Allahu e baf të dashur xhamin, Allahu na baf të dashur Kur'anin, Allahu e baf të dashur sunetin e pejgamberit. Allahu na baf të dashur midash fukarat, se pejgamberi ka dash fukarat. Allahu na baf të dashur midash ata që e thonë shahadetin. E kullu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Mash për left. Selamünaleyküm.